Ju përshëndes gjithë dhe nderuar zonja dhe zotrinj, ju uroj mirëseardhje në Byro Politike. Mbrëmja e sotme do të jetë e fokusuar tek vendimi i një dite më parë ministrave të jashtëm të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian sa i takon çeljes së negociatave me Shqipërinë. Duket se Qershori vitit të ardhshëm, Qershori 2019 do të jetë ai përcaktuesi se çfarë do të ndodhë më tej me këtë proces. Të suksesshme e ka konsideruar Mazhoranca, dështim e konsideron opozita. Cila është e vërteta, çfarë kemi arritur dhe çfarë kemi humbur, gjithçka do të përpiqemi ta zbardhim në një bisedë mbrëmjen e sotme. Kam një panel prej 4 ftuarish në studio, do të kemi një lidhje drejt për drejt gjithashtu edhe me zëvendës ministrin për Europën, Gent Cakaj. Ju njoh më njëherë me panelin e ftuarve duke nisur me zonjën Grida Duma, deputete e Partisë Demokratike. Mirëmbrëma, mirë se erdhët zonja Duma. Për të vjuar me zotin Ervin Bushati, deputeti i Partisë Socialiste. Mirëmbrëma, mirë se erdhët zoti Bushati. Zonja Klajda Gjosha, deputeti e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Përshëndetje, mirë se erdhët zonja Gjoshaj. Alfred Peza, gazetar, mik i studios. Mirëmbrëma Peza, mirë se erdhët. Në lidhje të drejt për drejt do të kemi, sikurse ju thash, zëvendës ministrin për Europën dhe që mbulon në mënyrë specifike çështjet e integrimit, Gent Cakaj. Zoti Cakaj, përshëndetje. Mirëmbrëma, përshëndetje dhe ju. Faleminderit që jeni në byro. Faleminderit. Mirë, pyetja në fakt është e përbashkët, do doja ta nisja me zonjën Duma. Çfarë u fitua dhe çfarë u humb me këtë vendim të një dite më parë dhe pse e konsideroni dështim? Pa diskutim, pritej hapja e negociatave. Dhe ishte trumbetuar që negociatat do hapeshin dhe ishte një po e sigurt sipas qeverisë. Çfarë u humbu negociatat? U hap një kapitull i të zgjatjes së shkuarit drejt Bashkimit Evropian. Dokumenti i ri, ai që quhet non-paper, që është tashmë në tryezë për Shqipërinë, është një dokument që tregon që ne kemi shkuar mbrapa. Nëse deri tani diskutonin për 5 prioritetet dhe 5 prioritetet duheshin përmbushur, diskutohej fort sa reformë ishte bërë në administratë, sa ishte bërë në korrupsion etj. Pa diskutim që me fatkeqësi e themi këtë, ajo që opozita deklaroi gjatë gjithë kohës që krimi i organizuar dhe çështjet e trafikimit dhe e lulëzimit drogës në Shqipëri u kthyen tashmë e zeza mbi të bardhë në një dokument i cili është një dokument pa precedent. Do të flasim më pas për dokumentin. Kështu që kemi humbur negociatat dhe ky është momenti. Është e papranueshme çfarë lloj strategjie mediatike dhe komunikimit thuat kemi fituar drejtën për t'u ankuar. Domethënë, kemi humbur gjyqin, por kemi fituar drejtën për t'u ankuar. Është një batut e madhe me historinë e Shqipërisë. Duhet ishin hapur negociatat dhe jemi të fundit në rajonin ballkanik. Zoti Bushati, e njëjta pyetje, por në këtë rast a kemi fituar? Patjetër që ka fituar shoqëria shqiptare, ka fituar Shqipëria. Më lejoni të falenderoj gjithë vendet europiane të cilat më në fund e njohin Shqipërinë dhe shoqërinë shqiptare si një vend europian. Unë mendoj që shoqëria shqiptare, populli shqiptar është një vend denjësisht dhe thellësisht europian, diçka që deri më sot nuk ka qenë e pranuar apo të paktën nuk ka qenë në rrugën për të quajtur pjesë e tavolinës së vlerave europiane dhe të familjes europiane. Nga dita e sotme apo e nesme, kur do vendoset definitivisht, dihet që Shqipëria ka një rrugë të pakkthyeshme drejt Europës së Bashkuar. Në qershorin e ardhshëm pritet të hape negociatat. Shqipëria ka bërë progres të ndjeshëm dhe kjo mirëpritet nga Këshilli i Europës në fushën e zbatimit ligjit, reforma në drejtësi, procesin e vetingut, administratën, reformën administratë dhe shumë procese tjera të cilat i liston Këshilli i Europës. Patjetër që ngelet shumë për të bërë, ne nuk kemi thënë që jemi Zvicra e Ballkanit, Shqipëria nuk do ta kishte asnjëherë rrugën të thjeshtë dhe të shkurtër, ama mbetet edhe shumë për të bërë dhe kjo qeverisje do të vazhdojë të punojë me të njëjtin intensitet edhe për kushtim siç ka punuar këto vite ku ka plotësuar një sër kërkesash të cilat mendoheshin të paarritshme. Mos harrojmë që 25 nga 28 vende e kanë mirëpritur dhe kanë lobuar fort që Shqipëria të jetë pjesë dhe të hape negociatat sa më shpejt, kuptohet që është një vendim që duhet merret në unanimitet. 3 vende nga 28, pra 25 shumica dërmuese ka qenë pro dhe kanë lobuar për Shqipërinë, 3 vende janë më skeptike, kuptohet kanë ato arsyet e brendshme të tyre, të zgjedhjeve dhe të mazhorancave, janë dhe zgjedhjet për Parlamentin Evropian në pranverën e ardhshme. Europa po kalon momente të caktuara politike, mazhorancash që shpeshherë
komandohen dhe nga populist apo nga situata ku janë ksenofobë dhe janë jo pro zgjerimit, ka kaluar dhe situatën me Brexitin. Megjithatë, shumica e vendeve, politikanët të tërë në unison e pranojnë që Ballkani është pjesë e Europës, Ballkani ka bërë shumë progres, por duhet japet disa prova tjera që ata të bindin qytetarët e tyre që nuk po bëjnë një gabim siç kanë bërë ndoshta me Rumaninë dhe me Bullgarinë që u pranuan shumë shpejt. Këto nuk janë çështje të Shqipërisë, këto kanë të bëjnë me kontekstin ku ndodhin si gjendja, sepse rekomandimi i Komisionit të Europës ishte pa ekuivoke që Shqipëria do të fillonte direkte. Nuk ka qenë momenti ky dhe 3 vende nga 28, kur 25 kanë qenë pro, nuk kanë qenë gati ta pranojnë. Në vite jetë politike të një kontinenti kjo s'është asgjë. Një vit është dhe ne duhet të tregojmë të duruar, mirë kuptues dhe falenderues në radh parë dhe mirënjohës që janë dhe tregojnë një jo bindje, po një sjellje dhe një përkushtim europian nga ana shqiptarëve. Do të jemi falenderues dhe mirë kuptues me vendet të cilat na kërkojnë të bëjmë më shumë dhe ata duhet falenderojmë më shumë, them unë. Zotria Gjosha. Mendoj që ajo çka ndodhi dje me Këshillin Evropian, vendimi që u mor, i cili nuk ka të bëjë fare me çeljen e negociatave të Shqipërisë, përkundrazi. Këshilli Evropian deklaroi që vendimi për çeljen e negociatave të Shqipërisë do të ridiskutohet në Qershor të vitit 2019. Dhe ky ishte konkluzioni i vendeve anëtare i djeshmi. Fakti që qeveria shqiptare ka një triumf mbi dështimin e saj, unë besoj që ky është një mashtrim i madh që i bëhet qytetarëve shqiptarë dhe është e patolerueshme. Në të gjitha anët, si politikisht, me propagandën e madhe që qeveria bën, ashtu edhe teknikisht se ku ndodhemi ne sot me këtë proces dhe se sa hapa pas kemi bërë ne për çeljen e negociatave të Shqipërisë. Mendoj që duke mos pasur negociata dhe me kushte të shtuara, Shqipëria do ta ketë pamundur dhe qershorin e 2019-s të diskutojë për çeljen e negociatave. Pse them këtë? Përveç renditjes 5 prioriteteve që janë aty dhe kanë qenë një diskutim i vazhdueshëm, ku bëhet fjalë për krimin e organizuar, për korrupsionin, ne kemi disa kushte që janë shtuar vendit tonë. Kanë të bëjnë me reformën zgjedhore, kanë të bëjnë me azil kërkuesit. Dhe unë ju sugjeroj të gjithëve të lexoni konkluzionet e Këshillit Evropian për të kuptuar se çfarë shkruhet aty për azil kërkuesit dhe se si i kërkohet Komisionit Evropian të raportojë në mënyrë të posaçme për ecurinë e kësaj çështje. Çfarë do thotë kjo? Do thotë që nëse nuk kemi rezultat në këtë fushë Shqipërisë, i rrezikohet mekanizmi i rikthimit vizave. Dhe besoj që kjo është shumë e rëndë dhe është një punë urgjente që duhet bëjnë institucionet shqiptare. Pika e dytë, e cila ka një rëndësi të veçantë në ato dokument miratuar dje, është fakti që para se Këshilli të miratojë, nëse do të ketë një miratim për çeljen e negociatave, do të duhet që ky vendim më parë të ratifikohet në parlamentet e vendeve anëtare. Deri më sot e ka pasur Gjermania me ligj këtë procedurë, më pas e ka pasuar Hollanda si procedurë, tashmë i kërkohet dhe vendeve të tjera anëtare të ratifikojë këtë vendim. Imagjinoni ju, ne nuk bindim dot 28 vende apo 27 ndoshta vitin që vjen. 27 krerë të vendeve anëtare për të çelur negociatat e Shqipërisë. Imagjinoni ju të bindim 27 parlamente kombëtare të këtyre vendeve, se sa e vështirë do të jetë dhe se sa shumë punë dhe seriozitet duhet t'tregojë Shqipëria për këtë proces. Besoj që kjo është një ditë pune, përgjegjshmërie dhe serioziteti dhe jo triumfi mbi dështimin, sepse është e trisht për qytetarët. Peza, çfarë ka të pakuptueshme në gjithë çfarë është deklaruar përsa ko palët kundërshtojnë njëra tjetrën? Do doja me që foli zonja Gjosha... Palët opozita Mazhoranca dhe Mazhoranca opozita. Doja që... Me që zonja Gjosha... Me që foli zonja Gjosha, doja të citoja presidentin e Republikës, zotin Ilir Meta, i cili thotë se ne gjithë duhet ta vlerësojmë dhe të çmojmë vullnetin pozitiv me cilin Komisioni Evropian, ashtu edhe të gjitha vendet anëtare e mirëpresin procesin e integrimit të Shqipërisë dhe gjithë rajonit në Bashkimin Evropian. Kjo qasje do të na nxjisë për një lexim të drejtë dhe realist të sfidave serioze që kemi përpara, veçanërisht në fushën e sundimit të ligjit. Besoj se edhe LSI-ja e lexon në të njëjtën mënyrë si edhe presidenti. Fare me shprehjet e presidentit. Ai nuk është kryetari i LSI-së, dhe unë kam të drejtën time si tekniciene e kësaj fushë dhe nuk vi këtu të flas politikisht. Ky është problemi juaj, nuk e marr përsipër në fakt të politizojë një çështje si procesi i integrimit evropian të Shqipërisë, sepse për mua është e dhimbshme, kam punuar 4 vite në atë sektor. Presidenti Meta është i lirë të shprehë idetë e tij, ai është president mbi palët, ndërsa unë i përkas Lëvizjes Socialiste për Integrim. Dhe këtu bëhet një ndarje besoj. Gjosha, ju lutem, mos më prisni.
Ndërsa për sa përket Partisë Demokratike, do doja të citoja Eurokomisionerin Fleckensteinin, i cili, siç e dim gjithë, është raportuesi për Shqipërinë në Parlamentin Evropian, i cili thotë, urime për Shqipërinë dhe Maqedoninë, u njoh progresi, u vendos për hapjen e negociatave. Pra, nëse ne do duam të lexojmë gjërat ashtu siç duhet, atëherë të lexojmë ashtu siç janë. Sipas leximit tim, ajo që ka ndodhur është që është hapur drita jeshile për çeljen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian në qershorin e vitit 2019. Nuk ka mbyllje dere, nuk ka kthim prapa dhe procesi i integrimit të Shqipërisë është ecën mbi dyshina paralele bashkë me shtetin fqij, me Maqedoninë. Kjo ka ndodhur. Mirë, kemi, sikur se u thash në fillim të emisionit, zotin Gent Cakaj, zëvendës ministri për Europën. Zoti Cakaj, më konkretisht, të paktën ju keni marrë zyrtarisht dokumentin apo raportin. E para na sqaroni, bëhet fjalë për çeljet negociatave në qershorin 2019 apo bëhet fjalë për një rishqyrtim të çështjes në qershorin e 2019-s. E para kjo dhe pyetja e dytë, ka kushte të reja? Atëherë, fillimisht, vendimi i Këshillit të çështjeve të përgjithshme është rezultat optimal në kuadër të rrethantshmërisë të dhënë. Përmbajtja dokumentit mbase duhet zbërthehet nëpërmes 3 parametrave kryesor. Komponenta e parë është konfirmimi i reformës së Shqipërisë në vetvete. Këshilli i përgjigjet pozitivisht edhe rekomandimit të Komisionit Evropian, edhe serisë reformave të ndërmarrura në Shqipëri në 5 prioritetet kyçe dhe jo vetëm. Pra nuk është çështje që bëhet fjalë për vendosje dhe tutje nuk bëhet fjalë për vendosje të kritereve të reja, por në fakt për thëllim shtesë të elementeve ekzistuese të reformës. Komponenta e dytë është rrethantshmëria rajonale. Rasti i Shqipërisë dhe i Maqedonisë në këtë rrethon nuk është një precedent i pa aplikuar më herët në horizontin e Ballkanit Perëndimor. Ngjashëm Malizi në dhjetorin e vitit 2011 ka marrë Këshilli, ka marrë një vendim, e ka autorizuar komisionin që të bën një verifikim shtesë të fushave të caktuara dhe pastaj është marrë vendimi për hapjen e negociatave. E njëjta ka ndodhur me Serbinë në dhjetorin e vitit 2012 dhe ngjashëm një model i tillë është aplikuar edhe në rastin e Shqipërisë dhe të Maqedonisë, ku Këshilli vendos për një faktorizim të shtesë të komisionit, i cili duhet vijë me monitorim me një raport specifik për progresin e shtuar në pikat që adreson dokumenti. Dhe në fund, është edhe faktori i konstelacionit politik brenda vetë BE-s. Viteve të fundit ka ndodhur ajo që quhet enlargement fatigue, lodhje nga zgjerimi, dhe kjo është manifestuar në shumë nivele. Përkundër faktit që në strategjinë e fundit zgjerimit deklarohet mbështetja për procesin e zgjerimit në Ballkanin Perëndimor, dinamika e procesit të zgjerimit ka rënë ndjeshëm për shkak problemeve brenda vetë BE-s. Tema dominante në BE sot është reformimi i eurozonës, çështja e Brexitit, problemi i imigrantëve, rritja e populizmit dhe euroskepticizmit në përgjithësi. Në anën tjetër janë shqetësimet e shtume me rastin e Iranit, tensionet e reja të shfaqura midis Bashkimit Evropian dhe SBA-ve, dhe në anën tjetër është po ashtu tensionet të cilat kanë ndodhur me rastin e sanksioneve të fundit, me vazhdimin e sanksioneve për Rusinë. Këto çështje kanë imponuar që një agjendë tjetër e cila prevalon mbi procesin e zgjerimit. Ajo që realisht Shqipëria ka marrë në këtë proces janë 2 elemente kryesore. E para, kemi marrë një agjendë të qartë për fazën parapërgatitore për negociatat, do me thonë nuk operohet më me një teren të panjohur për një rishqyrtim të vendimit të ardhshëm, por mbase komisioni me njëherë që nga korriku do të fillon punën e procesit screening, që është procesi parapërgatitor për hapjen e negociatave, dhe komponenti i dytë është komponenti kohor. Vitin e ardhshëm mbahen zgjedhjet e Parlamentit Evropian dhe varësisht nga konfiguracioni i ardhshëm në Parlamentin Evropian, procesi mund të merr trajta të panjohura me referencën në fjalë agenda e integrimit e hapjes negociatave të Shqipërisë me një procesi pa prekun
edhe mbase i përcaktuar në horizontin e Qershorit të vitit 2019. Okej, mirë, zoti Cakaj, se do lidhemi sërish së bashku, ju na ndiqni ndërkohë dhe në rast se doni të ndryshoni, patjetër që mund të kërkoni fjalën. Po, zonja Duma. Së pari, procesi i integrimit kërkon njerëz me eksperiencë, mature dhe nuk kërkon nxënës shkollash të cilët të lexojnë raporte dhe pastaj të marrin kohën e mos shpjegimit. Tani, çfarë është e rëndësishme? Jemi të fundit në rejon. Kështu për zotin Cakaj këtë? Jemi të fundit në rejon. Cili dojë, cili ndjehet jo mirë me këtë, procesi integrimi edhe i brendshëm dhe jashtë. E kuptoj. E jam e bindur që edhe ju ndjet krenar. Tani, çështja është këtu. Jemi në cilat pozita? Në qoftë se jemi në pozitat që kur nuk hapen negociatat themi është fitore, atëherë fitorje pas fitorje do të rezultojmë mas 10 vjetësh në një dështim të madh. Në qoftë se fitore është që të shkruhet në dokument reforma në drejtësisë ka filluar akoma efektet, prandaj ta shohim, që do të thotë që kjo fjalia që është shkruar ke ky dokumenti hedh poshtë edhe raportin e komisionit. Hedh poshtë dhe raportin e Komisionit Evropian, i cili flet për një lloj progresi të vogël, por nëse shkruhet që implementimi i reformës në drejtësi është vetëm në fillesat e tij dhe është shumë herët për të parë rezultatet e para, do të thotë që është gongu i madh që shiko s'keni rezultate. Se kjo është vetëm mënyra në cilën mund të shkruhet në një raport institucional të Brukselit. Po ashtu thuhet që në veçanti rivlerësimi i procesit të vettingut i gjyqtarëve dhe i prokurorëve është kryer vetëm pak javë përpara se të fillonte raportimi nga komisioni. Pra në një farë mënyrë është duke hedhur poshtë gjithë çfarë është raportuar nga komisioni, duke thënë që ne duhet të rishohim gjendjen e Shqipërisë reale. Tani nuk është që këtu në këtë dokumentin e ri janë ritheksuar 5 prioritetet. Janë ritheksuar 2 element, reforma në drejtësi dhe çështjet e korrupsionit. Dhe droga. Droga dhe krimi i organizuar. Pra, në këtë moment ne nuk jemi më një vend normal i cili flet për administrat, i cili flet për progres institucional, i cili flet për meritokraci, i cili flet për ligjin, i cili flet për ekonominë e tregut. Nuk i kemi më këto situata. Jemi në një dokument i cili flet për çështje të errta të institucioneve. Nuk flet për institucione që nuk bëjnë progres. Flet për institucione të cilat keq përdoren. Tani të kuptojmë diçka. Shqipëria ka marrë statusin e vendit kandidat në vitin 2014. Jemi në vitin 2018. Serbia e ka marrë statusin e vendit kandidat në vitin 2012. Negociatat ju hapën në vitin 2013. Malizia e ka marrë statusin e vendit kandidat në 2010. Negociatat ju hapën në 2012. E njëjta gjë me Kroacin. Këdo që ne të marrim si shembull, se kaq kemi. Marrim Ballkanin, rajonin e Ballkanit Perëndimor si shembull. Këdo që të marrim si shembull, te zgjatja përveç Maqedonisë që ka pasur problemin me Greqinë, që është shumë vite, te zgjatja e procesit nga marrja e statusit vendit kandidat deri tek hapja e negociatave qëndron vetëm me Shqipërinë. Dhe kjo gjë, së pari, është një tregues faktik, kohor, për cilin ne nuk mund të jemi optimist. Dhe mendoni një gjë të rëndësishme. Këto që artikuluat janë realisht mund të konsiderohen kushte apo kritere të reja, apo janë, sikur se tha edhe zëvendësministri, thjesht detaje apo plotësim i kritereve të vjetra. Cila është detaj? Detaj është reforma në drejtësi? Serbia, kur ka marrë dokumentin në 2012, që pastaj hapi negociata në 2013, kishte një dokument në të cilin shkruaj qartazi arrestimin atë kohë i Karaxhiçit, mos gabohen. Pra e kishte on paper. E njëjta gjë është këtu. Atje ishte për krime lufte, për situatë, ne s'kemi kaluar luftë. Atje ishte për krime lufte. Bosnia Hercegovina e ka për shkak krimeve të luftës. Maqedonia e ka për shkak të emrit. Shqipëria për cilin shkak të jashtëm e ka? Shqipëria e ka vetëm për shkaqe të brendshme. Shqipëria e ka sepse është kthyer në një domen trafikimit dhe tashmë është rrezik për Europën. Ashtu siç po diskutohet çështja e liberalizimit vizave, sepse është rrezik dhe çështja e azilantëve, që Shqipëria nuk ka asnjë luftë, po është e dyta pas vendeve që kanë luftë që janë njerëzit që kërkojnë azil. Pra, cila luftë ka ndodhur në Shqipëri që ne t'ia lëm kushteve të jashtme? Tani këtu ka një diskutim tjetër që është shumë i rëndësishëm. Duhet domosdoshmërisht që mos flasim politikisht për çështjen e integrimit, minimalisht do na jepet një dysheme e diskutimit jo politikisht që do të thotë, në qoftë se qeveria mos hapjen e negociatave quan fitore, çfarë quan fitore në qoftë se vazhdon dhe vitin tjetër mos hapen negociatat? Cila është fitore? Që nuk janë hapur? Se gjova dhe zotin Basha që gati e paralajmëroi që as 2019 nuk atëherë ju referoj Deutsche Welle. Se është pak si Deutsche Welle. Si parashikim oguzhi. Po pra,
Po gjithçka mund të ndryshojë në një vit apo jo? Jo vetëm që gjithçka mund të ndryshojë, problemi sot është që ne jemi në situatat që asgjë s'është e sigurt. Pra, diferenca midis asaj që po e bëjmë ne të qartë publikut dhe asaj që po përpiqet t'ia mbulojë qeveria, si dështim të vetin, është që shikoni mos u mërzisni dhe 12 muaj. E para njëherë 12 muaj është ndëshkuese, sepse ju thash edhe një herë tjetër, që nga momenti deri tek hapja e negociatave, 6 muaj shkojnë maksimalisht kur shqyrtohet vendimi. 12 muaj do të thotë që ata e din shumë mirë, kanë pak besim, që do të kemi 6 muaj. 6 muajshin që ka marrë Kroacia, 6 muajshin që ka marrë Serbia, etj. Me njëherë kur ne lexojmë 12 muaj, kuptojmë qartazi që nuk jemi në situatat e vendeve tjera dhe Brukseli po mendon që ne nuk na duhen 6, po na duhen 12, që në momentin që ka thënë Qershori 2019-s. Por ato kanë thënë if they make sufficient progress. Nëse bëhet progres i mjaftueshëm kundrejt reformave, first talks can begin në end of 2019. Pra, bisedimet e para mund të fillojnë në 2019 në fund të 2019-s. Nëse bëhet, sepse në qoftë se edhe Brukseli nuk është irracional. Në qoftë se Brukseli do thoshte që, shiko, se mbas një viti do t'i merri negociatat, çfarë mendoni ju? Që duke pasur sigur që do hape negociatat pas një viti do ketë progres? Është absurde në mënyra se si e shtrojnë logjikisht. Në qoftë se ty Brukselit thot, pas 12 muajsh do të hape negociatat, ti mendon që ka ndonjë qeveri që fillon dhe bën progres, në qoftë se nuk është e kushtëzuar kur nuk e ka bërë deri sot pas 5 vitesh? Nga 2014 në filles deri tani nuk bëri asnjë progres për të hapur negociatat. U fshehëm, ishte vit elektoral në 2015-2017, nuk jemi më këto kushte. Jemi në kushte që absolutisht koha tregon që është dështim. Dhe në qoftë se bëhet fjalë që është dështim. Sjellë edhe testimin e zgjedhjeve lokale. Dhe ne, pikërisht pra, arsyet për të fshehur janë pafund. Dhe në qoftë se ne vim sot në situatën ku qeveria që është përgjegjëse e njeh humbjen si fitore, unë ju thash, humbje pas humbje, fitore pas fitore do shkojmë ke humbja më e madhe. Dhe humbja më e madhe do të jetë që nuk do jetë më 2025 ajo që është finishi i vendeve të Ballkanit edhe për Shqipërinë. Zoti Bushati. Po, faleminderit, ne kuptoj që mund të jetë pasionante dhe dramatike opozita në atë që paraqet, po argumentat e veta janë gjithë boshllëqe dhe në fakt nuk ka dashur opozita të jetë procesi normal, që në momentin që ka lexuar rekomandimet e komisionit dhe që nga ajo ditë ka bllokuar parlamentin në Shqipëri. Unë nuk e kuptoj, pavarësisht punëve që kryhen nga Mazhoranca, ato që arrihen janë për gjithë shqiptarët. Nuk e kuptoj këtë arsyetim për të bllokuar gjithçka që ka të bëjë me të ardhmen e qytetarëve shqiptar, me ekonominë, me të ardhmen europiane, për të nxirr, për të bllokuar dhe për të ngadalësuar çdo proces që është i pashmangshëm dhe i pakthyeshëm. Kuptohet që reforma në drejtësi ka qenë iniciative Partisë Socialiste, është nisur nga Partia Socialiste, janë bërë gjithë ndryshimet kushtetuese, janë bërë gjithë ndryshimet legislative, Partia Demokratike ka përpjekur të bllokojë procesin në çdo moment, dhe kjo ka bërë që reforma në drejtësi e mbaruar nga ana e politikës, por që do kohën e vetë të zbatohet nga ata që po merren dhe kjo s'është në dorën tonë, është bllokuar për Partisë Demokratike. Këtë e kanë thënë gjithë faktorët kombëtar dhe ndërkombëtar, që Partia Demokratike ka bllokuar një proces shumë të rëndësishëm siç është reforma në drejtësi. Nuk ka të bëjë më, është jashtë duarve tona tash procesi i vetingut apo i përndjekjes hap pas hapit të çdo momenti që ka të bëjë me zhvillimet e zbatimit të ligjit edhe luftës ndaj korrupsionit. Mos harrojmë që çështjet e korrupsionit, krimit organizuar, trafikimit janë në Shqipëri, kanë qenë në Shqipëri, janë edhe në gjithë Ballkanin. Po të lexosh gjithë relacionin, në të gjitha vendet flitet pak a shumë të njëjtat probleme në të gjithë Ballkanin, edhe në Maqedoni, edhe në Serbi, edhe në Malnezi, të gjitha janë po këto diskutime. Ama, ajo që është e rëndësishme është që Shqipëria ka një datë kur do hapen negociatat, që është Qershori i vitit 2019. Kjo është shumë e rëndësishme dhe mos tregojmë është datë që do hapen apo është datë që do merret sërish vendim si Shqipërisë tek Qershor. Këshilli i kërkon komisionit që të ndjeki progresin dhe të rekomandoj, siç e ka rekomanduar pozitivisht, pra komisioni kishte bërë që këtë vit për arsye të Europës, pra ta thjeshtojmë të muhabet se nga 2 krah do dëgjohet po një histori. Do sa herë marrin fjalën, është një historia që ne kemi një vajzë për të martuar, e kemi çuar te një derë e madhe, dhe ata thonë, na falni se do bjerë shi të dielën. Mund të vini dielën tjetër? Tash ne tregojmë një. Ne kemi çekters tek. E pra, tash ne shqiptarët tregojmë, sidomos opozita në këtë rast tregojti që ke pa duruar, tani ata dera e madhe thot vajzën do ta marrim dielën tjetër se bie shi këtë diel.
Tani, gjithë ky problem, ne tregojmë një papjekuri gati shoqërore me këtë pjesë, që në vend që t'jemi falenderus, mirënjohës, fillojmë edhe i nxjerrim sytë edhe atyre që na kanë bërë një nder shumë të madh, duke na pranuar, patjetër, ne si politikë, se shoqëria shqiptare e pranon të jetë në Europë që para 10 vitesh. Politika nuk i ka bërë detyrat e veta. Dakor, edhe nga krahu jon, patjetër, është një histori që duhet ishte mbyllur shumë më shpejt dhe mos bëj zonja e opozitës apo dhe zonja tjetër si nuk kanë lidhje fare me këtë proces, kur kanë qenë dhe vetë mazhorancë, ne kemi qenë dhe me LSI-sën në mazhorancë dhe kanë qenë procese që duhan kohën e vet. Nuk mund të ngrihemi sot dhe të themi që shiko, Shqipëria ka qenë një vend gjithë lule, një Zvicër dhe papritmas se shkatërruan këta tani. Ndërkohë që në gjithë raportin, tash unë s'do merrem me përkthimin e raportit, kur të përkthej edhe ta lexojmë vetë shqiptarët, ka vetëm mirëpritje dhe falenderime për proceset që po ecin shumë mirë. Thuhet që duhet bërë më tepër punë. Patjetër, flitet për një rrugë të set së clear path, thuhet aty, të hap një rrugë të pastër për të hapur negociata dhe duhet komisioni që ta certifikoj. Komisioni ka bërë që këtë vit këtë punë dhe komisioni e kishte rekomanduar. Konteksti prapë e përsërisi vendeve europiane ka qenë që 3 nga 28 vende, 25 kanë qenë me të dy duart për ta futur Shqipërinë dhe Maqedoninë. Dhe ajo që thuhet që do nxirrej vetë Shqipëria dhe do pranojë Maqedonia, dhe ajo nuk ishte vërtet. Tash opozita, unë e kuptoj që ka padurimin për të ardhur në pushtet, por nuk vjen në pushtet duke nxirr dhe duke dëshiruar më të keqen e shoqërisë shqiptare. Vjen në pushtet duke dhënë një alternativë më të mirë. Nuk vjen në pushtet duke nxirr realitetin dhe duke sharë gjithçka që ka të bëjë me shoqërinë shqiptare. Pak publicitet, po. Rikthehemi më njëherë pas një hapësire publicitare. Mirë, jemi rikthyer tashmë në studio, vijojmë diskutimet sa i takon vendimit të një dite më parë për negociatat e Shqipërisë të shtyra tashmë me plot një vit për të marrë vendimi përfundimtar. Një vit që nga plot një vit, po mirë pra një vit, çfarë është një vit në... Dakor, pra, ne gjithë ishim në pritshmërinë e mirë që negociatat të hapeshin. Normalisht ne këtë donim, nesër donim. Ka vende që kanë 200 vjet që punojnë për këtë ditë. Po çështja është që nuk ka ende një datë për negociatat. Ka një datë të rishqyrtimit çështjes. Ka një datë e cila është data e provimit Shqipërisë për të gjitha kushtet që janë lënë për të plotësuar. Ka një datë ku Komisioni Evropian duhet sërish të raportojë apo të rekomandojë çeljen e negociatave të Shqipërisë. Pra ne jemi rikthyer procesit. Nuk bëhet më fjalë për çelje negociatash. Bëhet fjalë për një rikthim procesit nga aja për të shkuar deri tek zh-ja nëse do të merret një vendim. Dhe unë besoj që zëvendës ministri i jashtëm sapo na e tha atë çka opozita ka deklaruar këto 2 ditë, që mbase mund të kemi një vendim pozitiv në Qershorin e vitit 2019 dhe unë e falenderoj të paktën për sinqeritetin sepse mund të jetë ndër të vetmit nga Mazhoranca që ka pranuar, po ndoshta duke qenë se po futet brenda procesit teknik, po kupton edhe gjuhën europiane. Mos e intimido. Jo, absolutisht unë e falenderova për sinqeritetin që tregoi sepse është i vetmi që në fakt e pranoi. Dhe puna që duhet bërë është shumë e madhe. Zëvendës ministri foli gjithashtu për një fillim të procesit screening apo për t'ja shpjeguar qytetarëve të përafrimit legjislacionit dhe të analizës. Tani para, ai thotë që fillon në korrik. Tani para se të shkojmë këtu, ka një problem shumë të madh. Shqipëria çdo vit bën planin kombëtar të integrimit evropian dhe të ligjeve që do duhen përafruar, i cili këtë vit, si asnjëherë tjetër, nuk u miratua në dhjetor të vitit 2017, sepse zakonisht me ligj miratohet në fund të vitit, po u miratua në maj të këtij viti. Në fund të majit të vitit 2018. Ky vit ka kaluar, pra kemi më shumë se gjysmën e vitit tashmë, pa asnjë ligj të përafruar me Bashkimin Evropian. Tani më thoni ju mua, çfarë analize do bëjë Ministria e Jashtme për parafrimin e legjislacionit, kur ne na ka kaluar mbi gjysma e vitit dhe nuk është marrë asnjë iniciativë nga qeveria shqiptare për të sjellë një ligj të vetëm në kuvend i cili parafron legjislacionin shqiptar me atë të Bashkimit Evropian. Juve mund t'ju dukem shumë teknike, po kjo është realisht rruga e Shqipërisë drejt BE-s. Dhe arritja e standardeve ka të bëjë pikërisht me parafrimin e legjislacionit. Kemi të flasim në një. Po, jo, meqense përmendi zoti Cakaj. Po, ka një argument zonja Gjosha, ish ministre e integrimit, që thotë edhe njërë zonja Gjosha në maj u bë
Po, plani kombëtar i integrimit për integrimin dhe që Ministria s'ka paraqitur asnjë projekt ligj deri tani për afrimin me standardet e Bashkimit Evropian. Ministria e jashtme, është puna që bëjnë të gjitha institucionet, pra... Jo, vetëm paraprakisht, me qenë se rrjedha e debatit atje është shumë intensive dhe nduke mos qenë atje, nuk po më pas ndërhyrje të domosdoshme për me mojt hapin me debat. Ekzistoi një koment personal prej zonjës Duma lidhur me përvojën time. Kjo është thjesht një prirje që debati eventual racional të mbulohet me personalizime. Unë nuk du me diskutu nivel të soj kulture politike, po mbase do të fokusohem ekskluzivisht në 3 konstatime politike të paqëndrueshme që e karakterizuan diskursin e saj. E para tha që Shqipëria është e fundit në Ballkan. Kjo as me strategjinë e Junckerit nuk është e vërtet, me qenë se Shqipëria kategorizohet me Maqedoninë sikur vendet e dytat në hierarki, pas Serbisë dhe Malit Zi që i kanë negociatat e hapuna në procesin e eventual të zgjerimit Bashkimit Evropian. Në kategorinë e fundit mbet Kosova dhe Bosna dhe Hercegovina. Kështu që kjo është empirikisht e pasakt. Sa i përket komponentës 2, se ku qëndron Shqipëria në rajon, duhet ekziston edhe një faktor tjetër politik që duhet me pas parasysh. Hapja negociatave jo domosdoshmërisht garanton avantazh politik drejt integrimit. Nëse shihen çështjet që shquajnë, që janë parapara për Serbinë, për me vazhdu tutje, janë tepër më të komplikuar politikisht se sa sfidat që e karakterizojnë Shqipërinë. Për shembull, Serbia ka sfidën e raporteve bilaterale me Kosovë, kontesteve bilaterale, e ka sfidën e orientimit unilateral drejt politikave evropiane dhe zbatimit politikave të jashtme dhe sigurisë Bashkimit Evropian, e ka po ashtu reformën në drejtësi, implementimin e sistemit vettingut dhe adresimit çështjeve të luftës. Do me thonë që procesi i negocimit kapitujve për Serbinë gjasshëm do të jetë tepër më i komplikuar se sa për Shqipërinë, pikërisht për faktin që sfidat politike para saj janë tepër më delikate se sa ato që janë për Shqipërinë. Shqipëria mbase nuk është në proces efektiv të negociatave, por procesi i reformave që ka ndodhur për hapjet negociatave, një ka qenë më rigoroz se për këtë vende të tjera të rajonit dhe 2, ky proces, kjo periudhë reformative mbase do të mundson do të ofron një mundësi më të lehtë për mbyllje të kapitujve dhe përcaktim për mbajtjes tyre tutje. Komponenta tjetër është që u tha se tashmë jemi në një periudhë krejtësisht pasigurt. Kjo nuk është objektivisht nuk është e vërtetë. Ekziston data, e cili është Qershori viti 2019 dhe po ashtu është procesi i monitorimit për reformat konkrete. Kështu që nuk reduktohet kjo çështje thjesht në një terren të pasigurt ku do të mirret edhe një vendim tjetër i ardhshëm i cili sipas parashikimeve të opozitës mundet me shty pra procesin e bisedimeve, por në fakt është periudhë parapërgatitore për hapje efektive të bisedimeve. Dhe në fund është edhe që duhet të adresohet edhe çështja e vonesave. Edhe sot me pas një vendim. Ekzaminimi i kuadrit ligjor deri te organizimi i takimit ndërqeveritar mbase do të merr kohë me muaj. Në këtë fazë Shqipëria do të bën reformën e vetë të nevojshme, por që vitin tjetër, kur është në proces negocimit, do të jetë me avantazhin e gjithë reformës të realizuar paraprakisht. Kjo është çështja, edhe kjo fazë parapregaditore nuk mund të konsiderohet as kohë e humbur, as vënje e Shqipërisë në një disavantazh total krahasu me rajonin. Po, zoti Cakaj, faleminderit. Shqipëria, procesi, pozicioni i Shqipërisë aktualisht korrespondon totalisht me Maqedoninë, e cila është ka kaluar një proces jashtëzakonisht të komplikuar të reformës dhe prap mbet në pakon me Shqipërinë për faktin që konstelacioni brenda Bashkimit Evropian nuk është më i favorshëm për procedimin e mëtej me hapjet negociatave, por po ashtu do të kemi parasysh që nëse realiteti shqiptar është kaq i thjeshtë, vetëm fjalia se nuk mund të vazhdojmë dot kaq gjatë. Peza, japim pak fjalën. Ajo që doja të thoja në gjithë histori për ata që nuk kanë shumë dëshirë të gjejnë teknikalitete dhe diskutime që fillojnë që nga mënyra se si funksionojnë institucionet e Bashkimit Evropian për politikat e zgjerimit, ashtu dhe çfarë do duhet nga pikpamjet teknike të plotësojnë vendet aspirante. Do doja ta përkufizoja gjithën atë çfarë ka ndodhur me një përcaktim shumë interesant që
me që zonja Duma citoj Deutsche Wellen, gjithashtu nga Deutsche Welle, e ministrit Europian të qeverisë së kancelares Merkel, i cili thotë që Maqedonia dhe Shqipëria mbas këtij vendimi, nga pjesë e problemit të djeshëm, sot e tutje janë pjesë e zgjidhjes së problemeve të Bashkimit Evropian. Pra, ne kalojmë në një stat cilësisht tjetër, në një hap që na fut në një hapësirë cilësisht tjetër, në një dimension komplet tjetër, në pikpamjet të raportit ton me qasjen ndaj synimit strategjik për integrimin e Bashkimit Evropian. Përsa i përket zonjës Gjosha, do doja shumë të falenderoja edhe si qytetar për kontributin shumë të shquar që ka dhënë në gjithë vitet që ka qenë ministra e integrimit, sepse pa punën dhe kontributin e saj të çmuar, ky proces dhe ky vendim nuk do ishte marrë deri më sot. Kështu që është momenti që edhe zonja Gjosha të gëzoj bashkë me ata që mendojnë si gëzim të gjë, dhe sigurisht që ka vënd gjithmonë për kritika. Po mirë, edhe puna ka gëzime dhe ka dhe hidërime. Ky nuk është proces lumturie dhe vetëm thjesht me fletë lavdërimi edhe me fletë trufe. Jo, nuk është për fishek zjarre. E treta doja të thoja që procesi në cilën ndodhet vendi aktualisht është një proces pakthim. Për sa i përket agjendës Për sa i përket agjendës së integrimit në raport me legjislacionin, se kush mendonte që kishte një perspektivë tjetër për vetë. Do të kuptojmë një gjë që Shqipëria në muajt e fundit ka qenë një proces negocimi politik. Pra, Shqipëria prioritet për shkak të mënyrës se si funksionon ky proces për afrimin, ka qenë një proces shumë intensiv të negocimit politik për arritjet teknike që ka pasur dhe që i ka njohur raporti i Komisionit Evropian që dha dhe rekomandimin pa kushte për çeljen negociatave. Kështu që gjykoj që Shqipëria nuk ka humbur asnjë gjë në gjithë histori dhe ky vit është një vit ku do bëhen ato detyra që do bëheshin edhe sikur çelja e datës ishte bërë dje ose sot. Tashmë është një proces pakthim, thot zoti Bushati. Nuk është humbje. Në rast se koha nuk është humbje, në rast se vazhdojmë me këtë ironi të madhe, domethënë që është qesharake, po edhe gjithashtu dhe indinjuese në fakt, dhe ky nuk është çështja tani për treguar për masën në cilën secili nga ne e do hyrjen e Shqipërisë në Europë. As që e diskutoj që secili nga ne e do individualisht si përfaqësim i shoqërisë civile apo si i medias apo juve secili nga ne. Tani diskutimi këtu është thjeshtësisht objektiv. Nuk jemi pardje, jemi sot. Ku ka dalë dokumenti, ku është marrë vendime dhe jemi në këto situata. Tani, cilat janë për të sqaruar publikun shqiptar. Nuk mund të bësh diskutimin, është apo s'është pas Kosovës. Kosova ende ka problemin e njohjes si shtet. Nuk mund të bësh diskutimin, është apo s'është pas Bosnjë-Hercegovinës, e cila është një vend me probleme etnike dhe me probleme të luftës, që ka bërë aplikimin në 2016-ën. Që marrëveshjen e stabilizim asocimit e ka me zore mori në 2015-ën. Shqipëria e ka nisur në 2007-ën. Diskutimi i progresit është diskutim të kohe, po që pas 100 vitesh Shqipëria mund të jetë në BE dhe ne mund të gëzojmë tani, hajde të gëzojmë për pas 100 vitesh edhe të bëhemi kaq ironik, që e shtyjmë procesin dhe s'është gjë një vit, që pas një viti mundsuhet edhe 12 muaj tjera dhe s'është një gjë se le të ecim, kuptoni? Më lejoni tash ta tensionoj pak situatën, është si puna e faktit Lepuri dhe Breshka, Lepuri u smur, Breshka ishte një nga mikeshat e Lepurit, dhe me qënë se ishte një urgjensë, u mblodhën kafshët e pyllit dhe Breshka tha, e kam Lepurin smur, tha, ja mund tha që ta lajmëroj mjekun, se jam miku më i ngushtë dhe i du të mirën, okej? Dhe pasi po prisnin mjekun që të vinte, dhe u mërzitën gjithë dhe thamë, po ne të shpatëm që qumë atë ngordalaqen, okej? Breshka hapi derën dhe tha, ju lutem, tha, mos më shani se nuk shkoj fare. Kupton? Kështu që, në qoftë se jemi në këtë gallat, jemi në këtë gallat, po pra, në qoftë se jemi në këto metafora gallate që të gëzohemi që e shtym në një kohë që duhet ta marrim me përgjegjësi dhe fakti, a e marrim apo jo hapjen e negociatave pas 12 muajsh tregohet edhe nga kjo, Në qoftë se ne themi që kjo është fitore, do të thotë që ne jo pas 12 muajsh, po pa 12 vjetësh nuk marrim përsipër përgjegjësinë. Këtu bëhet fjalë tani që jemi në një situatë të tillë. Thon screening, çfarë është screening? Një proces raportimi, i cili ndodh gjithkohon. Screening çfarë është? Pasqyrimi
raportimi i mëtejshëm. Që të rrisësh monitorimin, nuk do të thotë që ke fituar pikë, do të thotë që ke ullur besimin. Në qoftë se deri dje ishte vetëm komisioni, tani na janë shtuar parlamentet, tani na janë shtuar Bundestagu, tani i thuhet komisionit të ri raporto prap nga fillimi. Po tonë të brendshme kjo është mirë apo jo? Pa diskutim. Kjo është e mirë. Që po rritet kontrolli. Po nuk është çështje dashme kjo. Nuk është çështje të marrim ose jo. Tani kjo është çështje që nëse deri dje kemi çuar disa informator, tani po sjellim ushtri dhe të kontrollojmë këtë vend. Sepse janë 3 institucione të mëdha, parlamentet e vendeve, i kërkohet përsëri komisionit, i kërkohet Bundestagut të monitorojë këtë vend. Pse ju mendoni që kur rritet monitorimi do me thënë që në fakt kemi bërë mirë, kjo do thotë që është rritur masa e sigurisë, është rritur masa e kontrollit, është shtuar koha në ndryshim nga vendet e tjera dhe jemi një vend, ju them edhe një herë tjetër, që marrëveshjen e stabilizimit asocimit e kemi nisur 2007, ka vazhduar progresi 2009 etj etj. Dhe jemi sot në situatën që krahasohemi me vendet që e kanë 2015-ën. Nuk bëhet fjalë të japim si me histori ndonjëri këtu. As bëhet fjalë të themi që Kosova kërkon mbështetjen e Shqipërisë për të ecur dhe për të njohur si shtet. As bëhet fjalë për të treguar kujdon hapësirën kosovare, se e din kosovarët që hyrja e Shqipërisë në Bashkimin Evropian është lokomotiva për Kosovën për të hyrë në Bashkimin Evropian. Kanë përgjegjësi të mëdha qeveria shqiptare, edhe kundrejt hapësirës kosovare. Kështu që jemi në këto kushte. Përgjegjësitë janë këto. Dhe nëse monitorimi dhe fundit gjë që duhet pa diskutim thënë, është që nëse në Serbi kishin dhe Bashkimi Evropian është shumë sensitiv ndaj kësaj, nëse në Serbi kishim një popull i cili ishte skeptik dhe jo shumë europian dashës, i është dhënë menjëherë hapja negociatave për një vit. Ti ke shqiptarët që 85% e duan të hynë Bashkimin Evropian, dhe ky vend europian dashës sot ndëshkohet. Jo, kjo është një edhe njerë, kjo është një kriteret objektive që përdor Bruxelli për të përfshirë në Bashkimin Evropian. Nëse diskutime kemi, po, zoti Bushati. Më vjen mirë bile, sepse argumentat që po jep e kaluan kahun tash dhe po dalin të argumentat tona, se sa po e tha, po kjo pra që tha, sa po tha për Serbinë. Më thënë që s'ka të bëj, ka të bëj me kontekstin dhe ka të bëj me Europën. Do me thënë, duke i përmbushur ato gjithë argumentat e vetë, pseudo argumentat e opozitës, doli dhe ke argumenti tjetër që thot, ja, si ja bën Serbisë kur do Europa e bën, kjo do me thënë s'ka të bëjmë me ne. E pas ka fajnë Europa. Pra, se kam fajnë fare, ata fajnë e kemi ne që zdim të cilemi si njerës. Njëherë i bëjmë një referencë objektive, pastaj i themi që e ka fajnë Europa dhe populisme. Ju mungon parlamenti, mund të flisë dhe 2 fishin, 3 fishin tim. Thuj sa ko kam dispozicion që mos ndërhyj, kaq se kam respekt. Ky është dialog. Po pikërisht pra, prandaj ata nuk flasin dhe tash. Dhe juve nuk duhet shqetësoheni që merrni dot përgjegjësinë. Ne duhet shqetësohemi që ju se merrni përgjegjësinë. Dakor. Tani ky dialog pra. Ju duhet shqetësoheni që nuk keni një trup qeverisë që të njohë që kjo është humbje. Pra, humbja e datës është humbje. Pas kësaj, ne vazhdojmë diskutimin se i mungon apo jo koha opozitës. Por koha e shqiptarëve po i mungon, pa diskutim. Ja kemi hequr. Po, vazhdo zoti Bushati. Po pra patjetër. Gjysmën e kohës, lutem. Tash ne të gjithë këtu që jemi këtu të paktën ne politikës e dim se çka ka ndodhur me të vërtetë, puna është mos çorientojmë qytetarët, mos i hedhim sy kot shqiptarëve për atë që ka ndodhur dhe do të ndodhi. Nuk është se hapja negociatave të gdhin të nesërmen ty Europian ose brenda Europës, ose ndryshon një gjë me statusin e Shqipërisë. Prit pra. Po një ta mbaroj pra se po më ndryn aty tash. Dita kur do jemi në Europë. Po ta mbaroj se këtë po them tash. Po ma leta do në mënyrë femërore apo ta them sipas metodës time. Po ta mbaroj. Dakor, jam që të flisni, po gjysmën e kohës të paktën. Pra, nuk është se do gdhihemi në të nesërmen as në këtë qershor, as në qershorin tjetër brenda Europës. Raporti që është aty, është i njëjti siç do të ishte po të ishin hapur në këtë qershor. Vetëm se është shtyr data. Janë njohur të gjitha progreset dhe hapat e mbarë që janë bërë, dhe patjetër do thuheshin ato që do ishin thënë, dhe po të ishte dhënë me datë 29 hapja negociat, do ishte po i njëjti raport. Është shtuar fjalia që është shtuar në qershor të 2019. Kjo ndryshon. Është po i njëjta punë që do ishte bërë, sepse është njësoj si të shkosh edhe thuash se nuk i kam unë këto me kafshë, më vjen keq. E kam ta bëj me futbollin atë metaforën që ta afroj me qytetarët. Thuhet që ndeshja do filloj mbas 10 minutash. Hapet fusha dhe mund të futeni o këto që tani dhe të bëni stërvitjen ose nxemjen kur të fillojë ndeshja, apo mund ta bëni edhe te fusha juaj. Kjo është e gjitha. Tash ne nuk është se do gdhieshim nesër në Europë. Ne kur të pranohemi tërësisht në Europë do të dojë edhe shumë vite. Unë pata fatin të isha në takim me zotin Johannes Han në Vjen javën e kaluar, në 2 javë tash, se mbaj mund datën e saktë,
kur tha unë do doja, tha, që Shqipëria të ishte në vitin 2025 antare me drejtat plota në Europë, tha, dhe mendoj që është plotësisht e arritshme. Tha që nuk duhet që kjo datë ne as nga ngazëllej, as të demoralizoj disa që mendojnë se mas 2-3 vjetësh demi. Johannes Han tha, unë do doja, tha, dhe mendoj që është e arritshme që Shqipëria të jenë 2025. Ajo është datë që është e qëndësishme. Kjo pjesa tjetër pastaj, që u fillua, ne të njëjtën punë do bëjmë edhe ndërkohë, edhe në qoftë se do kishin filluar negociatat, po njëjti proces është. Edhe kjo pjesa tash që ne e bëjmë çdo gjë, se si do dukemi në sytë e Europës nuk më duket e drejtë. Ne punojmë, qytetarët shqiptarë të jetojnë më mirë, qytetarët shqiptarë të kenë më shumë në xhepat e tyre, qytetarët shqiptarë të gjejnë drejtësi para ligjit dhe para dyerve të gjykatave, nuk e bëjmë gjithçka vetëm për Europën. Kuptohet që graviteti dhe tërheqja që ka Europa e qëndron edhe e mban në qendër më mirë politikën shqiptare për të bërë atë që duhet. Por ndërkohë nuk pengohet qeveria që të bëjë gjithçka. Më falë, arritat njëtën kohë se zonja Dume, madhe? S'fola. Po se të shoh që po përpiqesh të fusësh stacionin tjetër. Po ta mbaroj. Po pra, se unë dëgjova pa ndërhyrë fare. E njëjta punë do bëhej njëkohësisht. Dhe janë po ato 5 prioritete që diskutohen gjithmonë. Dhe po ta lexosh, që në fillim dhe inkurajoj gjithë median ta marrë ta përkthehet paktën atë faqen e parë ku flitet për Shqipërinë që të kuptohet se për çfarë flitet dhe mos thuhet tash ndryshe përkthejnë në anglishtën dhe ndryshe zonja, Ka dalë kriteret e çfarë duhet plotësuar. Po pra ta përkthejnë fjalë për fjalë dhe nuk është përkthyer e gjitha. Ta përkthejnë gjithë materialin, që mos dalmi tash të bëjmë rolin e përkthyesës. Unë që kam mbaruar në anglisht tash dhe dëgjoj edhe një tjetër që ka përkthy nga nëpërmjet italishtes tash edhe komisioni është shumë i qartë në këtë pikë dhe do të ishte njësoj edhe përsëris. Si të kishte pranuar të hapte nesër negociatat, po njësoj me Qershorin tjetër. Gjithçka patjetër që është në dorën tonë. Nuk ka këtu garanci 100%. Se në politik nuk mund të ketë garanci. Ti mund të bësh gjithë detyrat e shtëpisë dhe nesër të shkosh te dera Europës dhe mos ketë më Europë. E garanton dot zonja Duma këtë dhe zonja Gjosha që do të jetë. Jo, garanton ti është i thuar se s'kemi garanci. E mori këtë, nuk ishte që se ky nuk është më debati i integrimit. Ky nuk është më debati i integrimit. Se dëgjova këtu tani fajsime pafund. Fajsime garanci automatike thotë. Dëgjuam fajsime BE-ja se ka probleme, se nuk garantojmë dot, do të jetë BE-ja apo nuk do. S'kam as i fajta, ne po kërkojmë të shkojmë ke shtëpia aty. Tani lutem. Ne nuk është se kemi shkëlqyer. Ne nuk është se kemi shkëlqyer dhe ata nuk na hapën dyert. Ne kemi probleme të mëdha. Shqipëria sot ka humbur kredibilitetin në vendet anëtare. Ti je i bindur për këtë dhe unë e them me bindje. Kush me 25 vende që lobuan për Shqipërinë? Me Merkelin. A dini ju kush është problemi? Të lutem. A dini ju kush është problemi më i madh sot që ka Hollanda? Janë grupet kriminale shqiptare, të cilat kanë uzurpuar atë vend dhe kanë prekur sadopak dhe sigurinë e tyre kombëtare dhe europiane. Për te pjesës nuk është se dijen arsye, tani ne nuk mund të flasim se kanë zgjedhje vitin tjetër, se kanë problemet e brendshme. Gjithmonë ka pasur Europa problemet brendshme, por e ka pranuar Shqipërinë dhe ka hapur dyert atëherë kur ka qenë e bindur që ka pasur arritje të mjaftueshme për të dhënë okejin për procedurat e tjera dhe për hapjen e radhës. Sot ne nuk e kemi këtë. Dhe kjo është fatkeqësi. Sepse që të shkojmë tashmë te çelja e negociatave, kemi 13 kushte dhe jo 5. Ju lutem dhe i luz dhe unë mediat ta marrin ta përkthejnë atë raport, sepse nga aty do të fillojë analiza, po edhe puna e qeverisë, po dhe përgjegjësia që do duhet mbaj qeveria shqiptare për çfarë ka ndodhur tashmë dhe se sa hapa pas kemi ndërmarrë ne. Prandaj diskutimi kam pak minuta më tani kam kaluar, dua të konsumoj diçka. Në nivel kaq. Zëre Gjosha, dua të konsumoj vetëm 2 gjëra shumë shkurt, sepse s'ka më minuta. Luan Rama, nënkryetari i Partisë i Lëvizjes Socialiste për Integrim, ka kërkuar dorëheqjen e zotit Rama ditën e sotme dhe një pakt kombëtar për integrimin. Është unë nuk e kam parë, ndoshta mund të ketë deklaruar diçka, besoj që në deklaratën e tij ai ka të drejtë, është kjo që unë sapo thash tani. Dikush do duhet dikush do duhet mbaj përgjegjësi, por edhe dështim, mbas dështimi dhe të mos ketë asnjëri përgjegjës, unë besoj që nuk është e drejtë. Të paktën përgjegjësinë ndaj qytetarëve, jo ndaj opozitës. Opozita mund të kërkojë gjithçka, por ndaj qytetarëve do duhet një çast, një pjesë që është diskutuar shumë sot nga fjalimi i zotit Basha në një moment kur tha të bashkëpunojmë për të plotësuar gjithçka, domethënë që duhet progresin pra deri në vitin e ardhshëm. Këtu nuk ka ne mistik. Si ta kuptojmë këtë pjesën e bashkëpunimit? Basha s'po lëshon foltore. Mund të ketë një marrëveshje në 18 maj të dytë.
Zoti Basha ka kap aty foltorin edhe nuk e lëshon. Absolutisht, këtu s'bëhet fjalë për një marrëveshje të natyrës politike. Këtu bëhet fjalë për faktin që tashmë Shqipëria është kthyer mbrapsht dhe është në një krizë reale të vendit. Duhet bashkëpunuar në kuptimin e reformave, po gjë tjetër absolutisht jo, s'ka asnjë mistik kjo. Më thash se po bënit një pyetje tjetër, jo për këtë domethënë. Kjo s'ka asnjë dyshim. Sepse kjo është diskutuar. Ngrihen shumë pikë pyetje sepse ndoshta mund ndodhi bashkëqeverisje, ajo çfarë është kërkuar. As është insinuar as në moment kjo domethënë, është bashkëpunim në sensin asaj që po kuptohet. Po ashtu siç e ka shkruar dhe dokumenti, bashkëpunim me opozitën për reformat, po pa diskutime për reformat. Procesi i reformës në drejtësi që është i pari, që vazhdon theksohet, që po diskutohet, a është i politizuar apo s'është i politizuar, është themeli dhe sot kemi vendin pa gjykatë kushtetuese. Sot kemi vendin me prokuror përgjithshëm përkohshëm që ashtu siç nuk i dihet hapja datës të negociatave, nuk i dihet sa i zgjat mandati i prokurorit përgjithshëm përkohshëm. Drejtësia është politizuar. Kjo është arsyeja sepse kthehet dokumenti i komisionit. S'është kthyer dokumenti i komisionit, është kthyer mbrapsht dokumenti që ka rekomanduar, sepse janë përpjekur... bërë punë të dobët komisionit, punë të dobët e komisionit. Të ka thënë shprehjimisht, merre përktheje, shqip dhe me ndërgjegje, jo shqip dhe pa ndërgjegje, dhe të thotë që arsyeja pse komisioni ka çuar këtë dokument është sepse ka qenë vetëm pak javë përpara se sa të niste raporti. Pra është përpjekur që ta në një farë mënyrë ta paketojë në këtë mënyrë. Po prapo, çështja e reformës në drejtësi, lexojeni mirë dokumentin që ka ardhur. Rezultatet e vetingut dhe reformës në drejtësi janë shumë shpejt për t'u vlerësuar si mirë apo keq. Dhe thot që vlerësimi i përgjithshëm që është bërë në raport është herët sepse ndodhi vetëm pak javë përpara se sa të dorëzohej raporti, që do të thot është kthyer mbrapsht dokumenti i komisionit, që do të thot është paketuar në një mënyrë tjetër. Jemi sot në një situatë... Shqetësimi, e di kush është shqetësimi? Shqetësimi është nëse vim këtu dhe themi që kjo humbja është fitore, që 12 muaj dhe kemi të sigurt hapjen e negociatave që fitore. Patjetër që ka shumë rëndësi. Sepse o e shikon me përgjegjësi, ose pastaj do të vi situata të vi një dokument edhe më i keq se sa ky, dhe pas 12 muajsh, nëse ne mendojmë që sot përkeqësimi kushteve dhe rritja e monitorimit fundit të ndonë fitore, jemi në situatën në cilën nuk fitore hapjen e negociatave dhe kaq. Dakor, e kuptojmë. Nga një fjali të fundit, zoti Bushati. Për çfarë fjali? Për çfarë? Një definicion për gjithë debatin dhe për gjithë të që po ndodh. Ndoshta edhe një lloj pritshmërie çfarë bën politikën e brendshme. Rreth parë. Këtu përfundojmë ne. Po më do kemi kohë për ato, sa do rritet deri atëherë. Tani, e para është dy mesazhe janë të rëndësishme. E para duhet një mesazh falënderimi dhe mirënjohje për gjithë vendet që mbështeten Shqipërinë dhe dojnë mbështesin Shqipërinë rrugën drejt Europës. E para. E dyta është e rëndësishme që Europa e ka hapur derën dhe nuk e ka mbyllur derën për shqiptarët. Dhe kjo është e rëndësishme të kuptojnë qytetarët shqiptarë. Rruga është po aq e gjatë dhe është po në dorën tonë sa çka qenë gjithmonë. Duhen bërë këto detyrat e shtëpisë patjetër. Të gjitha janë për të plotësuar, jo sepse duke i bërë këto ne do na hapin derën atë, por sepse duke i bërë këto ne do të jemi europian. Do kemi një shoqëri shumë më të mirë. Paktit kombëtar për çështjet e integrimit mund të funksionojë? Pakti ka qenë gjithmonë, do nuk e di pse se kanë zbatuar opozita, ka qenë gjithmonë që duhet votohen dhe të miratohen ato që i sjell Bashkimi Evropian, patjetër dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Reforma në drejtësi është fëmia i Bashkimit Evropian edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Se po t'ishte për Shqipërinë ndoshta mund zgjatet edhe shumë më tepër. Te do ta pranojmë. Dhe të mos tregojmë mirënjohës dhe të bashkëpunojmë në këtë pikë dhe të bllokohet parlamenti në mënyrë foshnjarake, siç e bllokon zoti Basha, që duke menduar se po mban atë foltoren, kujton se ka një kordon umbilikale të lidhur me karrigen kryeministrore dhe ajo do ta bëj nga ajo aty që e mban fort do gdhiet kryeministër, është foshnjarake. Ka bllokuar çdo proces, të tha dhe ambasadë amerikane. Reforma në drejtësi është bllokuar nga Partia Demokratike dhe vazhdojnë të bllokojnë parlamentin. Tash, nëse këta do vazhdojnë të jenë kantato për çdo gjë dhe nuk do bëjnë asgjë dhe do bëjnë vetëm mbrapa dhe kundra sepse duan të vinë pushtet. Çdo opozitë do të vinë pushtet. Çdo zoti Rama që tha Luan Rama ka kërkuar dorëheqjen. Është normale fare. Nuk ka opozitar në asnjë cep të botës që është demokraci, mos dojë që ti ki Mazhoranca dhe të vi opozita dhe i kërkojë dorëheqjen. Më ata 24 orë në ditë, 365 ditë duhet kërkojnë t'japi dorëheqjen sa të punë kanë ata. Unë nuk e kuptoj çka ka në gjë të çuditshme këtu. Të kërkojnë dorëheqjen. Çdo pushtetar do të rrim pushtet. Pse zoti Basha? Do çuditesh ti nëse zoti Basha do thoshte që unë dua të jem kryeminist. Po s'ka lidhje fare, jemi te integrimi, nuk jemi ke çështja e pushtetit. Një minutë Jemi te integrimi pra. Dëgjoj ashtu ku
Të dëgjoj çdo moment, por jo ku flas vetë se integrimi jo të çështja e pushtetit. Tani, që zoti Basha do të bëhet kryeministër, është mos e normale, po jo me çdo kusht, jo duke sabotuar Shqipërinë edhe ëndrrën shqiptare. Dhe këtë po bën zoti Basha. Është gati të djegi gjithë Shqipërinë vetëm që të jetë vetë kryeministër dhe të bllokoj procesin e reformës drejtësisë shumë i rëndësishëm. Procesi i reformës drejtësisë është shumë i rëndësishëm sesa të qenit në një datë fikse, se u bë obsesive kjo të hapjes negociatave. Reforma në drejtësi është shumë e rëndësishme sa aderimi në Bashkimin Evropian. Dhe këtë e them me bindje të plotë. Se më në fund shqiptarët do kenë drejtësi. Kjo drejtësi e ka bërë që Mazhoranca dhe opozitat vazhdojnë lojën e vetë politike dhe në fund mos ndëshkohet askush. Se po tjetë për politikanët, asnjë nuk do dojë që në fund fare dikush të shkojnë burg. Vetëm reforma në drejtësi do ta bëjë që politikanët të përgjegjësh. Tani unë gjithmonë kam pasur bindjen që çelja negociatave ishte jetike për Shqipërinë për ta kornizuar atë brenda rregullave dhe standardeve që ne do duhet kemi. Fakti që nuk ka ndodhur është një zvarritje shumë e madhe e procesit dhe që unë e ripërsëris dhe njëherë, unë nuk e shoh me optimizëm as 2019 për shkak të gjithë atyre që ka u diskutuan këtu sot edhe gjithë fjalës që unë mbajta. E doja negociatat shumë, realisht, edhe për një arsye tjetër. Sot vendi drejtohet në arbitraritet të plot, drejtohet pas një lloj komunikimi as me opozitën, as me qytetarët, as me shoqërinë civile, absolutisht asgjë. Një njeri vetëm merr vendimet e Shqipërisë dhe ka në dorë fatin e gjithë qytetarëve shqiptar. Kjo nuk është e drejtë. Shqipëria nuk mund të jetë më diktatoriale. E kemi hequr në një herë atë sistem. Dhe kjo çka po ndodh këtu realisht është e padrejtë, duke filluar që nga sistemi i drejtësisë që është në dorën e një personi dhe duke vazhduar të gjithë proceset e tjera apo pushtetet e tjera me radhë. Dhe për sa kohë sistemi i drejtësisë do të vazhdojë të mbahet nga duart e një njeriu apo të një partie të vetme, t'jeni të bindur ju që nuk ka asnjë vend antar që do ta cilësonte Shqipërinë në standardet europiane apo atë çka kërkojmë ne të gjithë të jemi, që të bëhemi të vazhdojmë të jemi pjesë e këtij procesi. Ndaj dhe është proces i vonuar, i zgjatur dhe 2019 besoj që do të jetë sërish e dështuar. Peza një fjalë të fundit. Ajo që ai që ishte emëruesi i përbashkët i gjithë deklaratave të ndërkombëtarëve dhe i mediave të huaja në lidhje me vendimin e marrë për çeljen e negociatave të Shqipërisë dhe Maqedonisë vitin tjetër, ishte që u hap drita e jeshile. Që thotë që rruga është e lirë, që gjatë këtij një viti, qoftë Mazhoranca, qoftë opozita, të punojnë së bashku dhe që në qershorin e vitit tjetër mos kemi më asnjë pengesë nga gjithë detyrat e shtëpisë që na janë dhënë për ta realizuar dhe nuk ka vend as për një eufori për fishek zjarre, por nuk ka vend as për të qarë me llahinka se ka ndodhur në një fatkeqësi. Ma thuaj vetëm me dy fjalë, beson se do ketë një lloj marrëveshje ekstra, le të themi opozit për gjatë këtij viti, sipas sinjaleve flasim gjithmonë. Nuk lëviz gjë. Megjithatë, nëse në një fjali vetme do shkruaj që opozita të mos bllokojë, por shkruhet vetëm një fjali, bashkëpunimi me opozitën. Mbetet thelbësor sa i takon reformave lidhur me Bashkimin Evropian. Ne patëm një mbështetje shumë të madhe nga 25 vende, 3 vende janë skeptik, mendoj që me ato 3 vende duhet punuar edhe më shumë, aq më tepër që komisioni është shumë i qartë, ai që është vendosur për të caktuar. Kuptohet, ato 3 vende kanë arsyet e tyre politike ndërkombëtare dhe të brendshme, kjo është e gjitha. Okej. Emmanuel Macron, presidenti francez, sikurse paralajmëroi zoti Rama, mund të vinë në shtator në Shqipëri, në rast se nuk ndodh ndonjë gjë, pra kjo pjesa e afrimit për t'i bindur duket se ka filluar. Vetmet probleme që kanë 3 vendet është azilantët që kanë shkuar dhe problemi me trafikun dhe krimin. Nuk ka një problem tjetër. Vende si Hollanda dhe Franca nuk ka një problem tjetër. Zonja Duma, faleminderit. Edhe juve. Zonja Gjosha, faleminderit. Zoti Bushati, faleminderit. Peza, faleminderit. Gent Cakaj, faleminderit gjithashtu në lidhjen e drejt për drejt. Kaq ishte mundësia në fakt se kaq është hapësira kohore. Kjo ishte byroja për sot. Mirupafshim.